Komisioni qëndror i zgjedeve ka vendosur sot ndarje në Komision në këza për zgjedet lokale të 14 majt. Partia Socialiste do të propozojë dy antarë për gjdo këza si partia më e madhe mazhorancës dhe partia demokratike dy antarë si partia më e madhe opozitare. Partia Social-Demokrate dhe Partia e Liris do të kenë nga një antarë si partit e dyta më të mëdha nga majoranca dhe opozita. Antarë i shtatë do të zgjithet me short, në gjusmë e këzazëve do të jetë nga pësë dhe në gjusmë tjetër nga Partia Demokratike e drejtuar nga Enkelejta Libeaj. Kjo vendimari e KCZ për organizimin e procesit të 14 majt mund të konsiderojt si humbja e parë për Sali Berishën, pasi deri më tani mbetet pas një përfajsues në Komisionet Zonale të Administrimit Zgjedor. Gjatë kësa imbledhje, Komisioneri Celibashi ka pushuar që ështjen për kandidatët për deputet në zgjedhjet e 25 prillit 2021, agron ka planaj dhe Kleo Murataj duke argumentuar se dënimet e tyre janë jashtë jashtafateve të parashikuara me ligjë.